ti ke qenë një ndër personazhet, unë mund ta them, ta pranoj më culmuara nga opozita për shkak parashikimeve të tua. E temi nga koalicioni bashkë fitojmë. Edhe pse ajo që ti ke paralajmëruar, një pjesë e madhe ndodhi. Doli. Doli. Okej. Okay. Doli, doli më saktë se e Tiranës. Më saktë sa i parashikimi 50 për çdo qytet. Pa. Plus 11. Pa. Ok, pse nuk e votuan? Unë i kam dhënë qytetarët 7 bashki opozitës 4 ditë përpara në parashikim. Bër edhe ti një skicim. Sepse dëgjoj është shumë e thjesht. Që ti bindi me 3-4 argumenta që zgjedhjet nuk janë manipuluar. E para, nëse do tonim që është manipuluar, manipulimi pas ka filluar nga Jonida Shell. Pse ka filluar nga Jonida? Nga barometri. Tani si, po pra nga barometri. Unë jam një vëzhgus shumë i regullt i barometrit, pa mërësi se juve nuk ju me bjen mirë kur dajte. Po, po të jemi të sakt, tani, falemderit shumë për vlerësimin, por do doja shumë të kisha aftësin të i bëja unë parashikimet. Tani, të gjitha sondajet, pak të në qytetet kryesore, ka një përputhje me plus minus 2% të margjit gabimit të sakt. Pra, nëse do dalim konkluzionit që zgjedhjet janë manipuluar, do dalim konkluzionin që paska qenë një grup aq i strukturuar, që ka manipuluar sondazhet 2 muaj para në çdo televizion, dhe kanë nxjerrë më pas rezultatin e zgjedhjeve, aq sa ata e kishin vënë nëpër sondazhe. E para. E dyta. Mirë. Zgjedhjet, prit. Mos u nxito, lutem. Po. Zgjedhjet kryesisht janë statistikë. Po ti referohesh një opozite të bashkuar, një opozite që kishte mbështetje amerikane, një opozite që kishte mbështetje ndërkombëtare, një opozite cila nuk ishte e përçar, një opozite pa probleme, me gjithë këta liderët bashkë, do kishte fituar. Përsëri. Jo, jo. Dhe përsëri në 2015, nuk i kaluan as 15 bashki. Pra kjo është një analizë. U bë dhe reforma territoriale, mos ti futemi se. Pra, u bë reforma territoriale. Mos ta çoati. Gjitha komunat e majta u bashkuan në bashki të mëdha. Komunat e djathta u fokusuan etj. Tani konkluzioni 3. Si ka mundësi ran gjithë bastionet e demokratëve? Po pra. Ti thuash sot demokratëve që janë blerë dhe shitur votat, është pyerja më e rëndë që i bëhet elektoratit dhe militantëve që kanë ardhur çdo ditë në protestë, në shi dhe në borë, në mes të nxehtit dhe në çdo stin, sepse i bie që demokratët e Bathores, Kamzës, Shkodrës, Lezhës, Tropojës janë blerë. E po nëse ky populli protestues, revolucionar që rrethonte Berishën është blerë, atëherë këta s'meritojnë të vinë pushtet më. Mirë pra. Sepse këta shite për 5 lek. Qa mirë pra? Qfar mirë pra? Dëgjoj Erda. Tani, në qo se do më mendoni, kanë do kush që mendon që do largohet Berisha, njeri u më interesuar që mos largohet Berisha, është Edi Rama. Vetëm një individ në Shqipëri. Edi Rama. Edi Rama ka linur me këmish që ka për balë Sali Berishën. Dhe deri sa tjetë gjallë politikisht kë njeri, Edi Rama nuk lëviz nga pushteti.